Përshëndetje nderuar televizionistë, jemi në çështja e ditës këtu në News 24. Do të flasim sot për të dhënat e publikuara nga Instat. Censi i popullsisë 2023 janë publikuar pas 8 muajsh përpunim, grumbullim të dhënat e marra në shtator të vitit 2023. Do të kemi një analizë sociologjike me sociologun Gzim Tushi lidhur me të dhënat kryesore. Zoti Tushi, përshëndetje, faleminderit për kohën fillimisht. Faleminderit juve për ftesën. Ndjekim grafikat, një pasqyrë të përgjithshme të të dhënave e më pas do i diskutojmë, zoti Tushi. Grafika numër 1, lutem regjia, popullsia 2.412.000 banor në vitin 2023, ndërkohë që në vitin 2011 ishin 2.831.000 banor, pra kemi një rënje të popullsisë, largim me 419.000 banor. Ndërkohë banesa janë 1.082.000 në këtë vit 2023, pra vitin e kaluar, ndërkohë që në 2011 ishin 1.012.000. Kemi një rritje të numrit të banesave me 70.000. Ndërkohë, grafika numër 2, përsa i përket familjeve, janë 755.000 nga 756.000 familje, ndërkohë që madhësia e tyre është 3.2 antar mesatarja. Ndërkohë të dhënat tjera të përgjithshme, 42.5 është mosha mesatare, plus 7 vite në krahasim me vitin 2011, ku ishte mosha mesatare 35.3 vite. Ndërkohë, përsa i përket ndarjes së popullsisë, 50.4% e popullsisë janë femra, ndërkohë që 49.6% janë meshkuj, dominojnë femrat në popullsinë shqiptare. Profesor, cilat ishin gjetjet më interesante sipas jush dhe më alarmante ndoshta? Po, besoj që janë shumë, ky censusi është në një farë mënyrë në mënyrë sintetike tregon disa, jep disa tregus sinkretik dhe sintetik të situatës demografike dhe unë besoj që analizat demografike kësa e radhe nuk duhet bërë kështu thjesht statistikisht dhe pa përgjegjësi. Po, mendoj që prapa këtyre shifrave që ndrojnë nevojat caktuara, nevoja për politikat caktuara, për të sjellë ato ndryshime që priten, për të ndalur pjesën degraduese atë rekursin që po ndodh me disa nga këto tregusi ju përmendët pak më parë statistikisht. E para është padyshim shumë shqetësuese është rënja e numrit të popullsisë në Shqipëri. Pra ne kemi arritur nga në 2.4 kur praktikisht nga viti 90 deri sot ne duhet të ishim mbi 4 milion banor, 4 milion e gjysmë banor. Ktu pa diskutim janë dy faktorë kryesorë që kanë ndikuar dhe që janë faktorë prezent dhe eminent në një peshë specifike dominante në këto ndryshime, në këto ruptura demografike që përpëson shoqëria shqiptare. Së pari është emigracioni dhe si që dini, ne tani më jetojmë në një shoqëri globale, një shoqëri të hapur, që nga viti 90 ju e dini që ka pasur në mënyrë të vazhdushme gati të pandërprer një proces emigracioni, e qofse unë gjithmonë kam theksuar emigracioni i viteve 90 ishte justifikuar për shkak se shoqëria shqiptare ishte bunkerizuar, e mbyllur nga politika totalitare e shtetit ku kufit ishin të mbyllur me tela me gjëmba dhe shqiptarët as mund të dilnin, as mund të hynin në Shqipëri dhe e natyrshme pas një periudhe të gjatë varfërie, një periudhe të një lloj genocidi dhe të lufte klasës jashtëzakonisht të thellë që kishte ndodhur në shoqërinë shqiptare për gati gjysmë shekulli, ishte natyrshme që të kishim atë largim biblik, gati biblik, ikën mira vetë, të rinj, të reja, pa punë, ishte të persekutuar, ishte burgosur, intelektual, pra një masë gri, një masë nga pikpamja demografike gri, strukturalisht e përzierë, nga pikpamja profesionale e ngatruar, të cilët u larguan me shtëmundin, me gomone, me anije, nga deti, nga mali, nga toka, nga gjitha anët. Dhe kjo ishte justifikuar. Në fakt, këtë proces i emigrimit ka vazhduar, në qovë se nuk është më në përmasat të tila me shpërngullje të mëdhat popullsis, që si që ndodhen në vitet 90, tani më kemi pasur gjatë saj periude një proces të vazhduar të emigrimit individual, të emigrimit që është bërë për shkaqje tani më për synime karriere. Kanë qënë konstante, kjo më një lagim. Ka qënë konstante dhe vazhdojnë të jetë. Një pjesë ka nikur për arsye karriere, një pjesë ka nikur për një cilësi jetë më të mirë. Natyrisht është e vërtet, është evidente që kjo diferenca e shpejtësive të trenit balkanik me trenin perëndimor do ta bënte manjetin më të fort të heqjes të perëndimit edhe për shqiptarët cilët kuptuan se realitetet dikotomike të cilësore midis realitetit shqiptar që lëviste me ritëm breshke dhe trenit ekspres të Europës, ata pranuan që të inkorporoheshin duke bërë sakrifica supreme në janë larguar
përsëri duke pasur vështirësi të mëdha për kulturimin, për nacionalizimin, për adoptimin, punësimin, i kanë rezistuar kësaj situate. Pra, emigracioni është njëri faktor i cili vazhdon edhe tani. Pavarësisht se tani më ka filluar të bëhet pak më cilësor emigracioni, po shumë shqetësues për realitetin tonë, sepse sigur po e shikoni, kemi vakume të frikshme në shumë institucione të rëndësishme, kemi vakume të frikshme për disa profesione që janë kruciale për ekonominë, për shkencën, për jetën akademike, artistike dhe për çdo gjë tjetër, sepse ata që po ikin në një farë mënyrë duam s'duam ne ta pranojmë, kemi qejf ta quajmë truri, ikja e trurit apo kemi të themi braktisja e elitës, është një realitet që duhet vlerësuar, që duhet peshuar, duhet matur dhe duhet marrë masa për ta demotivuar atë në mënyrë që njerëzit të mos ikin. Nuk është fjala këtu për të ndaluar emigracionin, nuk është fjala këtu për të bërë politika konservatore, as për të vendosur telat me gjëmba në kuptimin metaforik, për të ndaluar njerëzit që të ndjekin në fundit jetojmë në një botë globale dhe njeriu ka të drejtë të jetojë në çdo cep të planetit, atje ku mundet të gjejë të mirën, lumturinë, kënaqësinë dhe plotësimin maksimal të dëshirave të tij. E dyta ka të bëjë me plakjen e popullsisë. Dhe ky është kjo është arsye. 7 vite në krahasi me 2011-ën, pra. Është jashtëzakonshme. 12 vite, sepse censi të dhënat janë të vitit 2023, kemi një plakje me 7 vite. Është jashtëzakonshme. Këtë nuk e prisja. Kjo është për mua befasuese, tronditëse, dhe të them të vërtetën, jam mërzitur shumë që ne arritëm më në fund të kemi nivellet e plakjes popullsisë krahasuar me Francën, krahasuar me Portugalinë, me Spanjën dhe me disa vende të tjera, të cilat natyrisht kanë një proces plakje që ka filluar prej vitesh. Çështja është që ne i arritëm kufit e plakjes europiane me një shpejtësi të rrufeshme, sepse në qoftë se Shqipëria 3 dekada më përpara ishte popullësia më rinore në Europë, ne ishim popullësia më e re në Europë, ishim moshën mesatare 27 vjeç, e kemi pasur para viteve 90, erdhëm në moshën 33, pastaj 37, më në fund erdhëm në moshën 38 dhe tani kemi mbritur 42. Kjo do të thotë që shoqëria shqiptare ashtu siç e them unë, po jo vetëm po plaket, por po bëhet me flokë të thinjura dhe po prishen raportet demografike midis të rinjve dhe të moshuarve. Kjo ka pasoja natyrisht të mëdha. Cilat janë pasojat e para? Pikërisht për këtë doja të pyesja. Pasojat e para njëri janë, kanë të bëshë një pasojnje që është kombëtare. Dhe unë, pa dashur të bëj bravura patriotike apo për të hequr nacionalisti madh, e mendoj që adheu ka nevojë për njerëzit e vetë. Në fund fundit të vakumet e krijuara, vakumet demografike, mungesa e popullsisë së nevojshme, e prish shumë ekuilibre të brendshme. Së dyti, do pocënon shumë tregun e punës. Shikoni, mbritëm në një krizë të tregut të brendshëm të punës. Këtë po e thon bizneset e vogla dhe bizneset e mëdha, të cilët për të gjetur fuqi punëtore tani më janë të detyruar të importojnë nga vende të tjera. Dhe e treta, plaka e popullsisë po bën atë që përsëri në mënyrë metaforike, po them po jo vetëm metaforike, po dhe reale, do detyrohemi që popullsinë e re ta importojmë në thonjza, ta importojmë nga jashtë, nga vende të tjera për arsye sepse gjithnjë dhe më shumë po plaket popullsia. Kjo është e lidhur natyrisht me rëndin e natalitetit. Kjo është një nga arsyet kryesore. Ka kohë që lindshmëria në shoqërinë shqiptare ka psuar një thyerje, një frakturë të jashtëzakonshme. Edhe dhe për herë të parë para dy vitesh kishim një bilanc negativ për sa i përket lindjeve, raportit lindje-vdekje. Është vërtet. Atëherë po jap një shifër që për teleshikuesit tuaj që ta kuptojnë. Ne kemi pasur në qoftë në vitet 60 kemi pasur 5 fëmijë për grua. Në qovë se në vitin 90 kemi pasur 3 fëmijë për grua, pra çdo çift ka pasur mesatarisht 3 fëmijë, so, arritëm të kishim 1.7, arritëm të kishim 1.2 dhe tani jemi në situatën ku jemi gati-gati tek 1.2-shi, do me thënë, ne nuk arrim as të riprodhojmë vetën. Kjo ka dy arsye. E para është e lidhur me nevojën, është e lidhur me modernitetin, ka një... është një trend global. Është global. Sociologjikisht është e vërtetuar që kur forcohet shtresa e mesme, kur zgjerohet shtresa e mesme, ulet numri i lindshmërisë. E para, e dyta, ka të bëjë me emancipimin e femrës. Është një tregus i jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe ndikues karrierës. Absolutisht. Pra ideali, fëmijët nuk janë sot ideali kryesor i çifteve të reja. Kanë ca ideale të tjera, sikurse është karriera, paraja, lumturia, suksesi, gjëra të tjera që janë të rëndësishme, natyrisht dhe fëmijët kanë vlerën e tyre, sepse fëmijët përveç të tjera kanë dhe kostën e tyre. Kështu që në këto dy faktor
kërkojnë dhe politika specifike, me që të ndalim të kjo e para, politika specifike. Së pari, për të demotivuar emigracionin. Dhe kam përshtypjen që strategjit që janë ndërtuar dhe planet janë zbatuar në këtë drejtim, me janë shumë të nga dalta. Janë marrë disa masa, si kurse është rritja e pagave, rritja e fundit përsëri e pagave të administratës, janë disa element, por janë të pamjaftushëm, sepse përsa ko do të ekzistoj diferenca midis shpërblimit në tregun tonë të prunës dhe në tregun ndërkombëtar të punës, tregun ndërkombëtar i punës do jetë një manjet që do i tërheq, do i përthith njerëzit tanë, profesionist të thjesht apo profesionist të kualifikuar. E para dhe e dyta, në qofë se duam të ashtojmë numrin e popullsisë, e cila është i çështje private, këto nuk them se popullsinë shtohet me urdhra nga qeveria apo me urdhra nga shteti. Jo, nuk e them këtë gjë, por kërkojnë ndër strategji dhe politika që favorizojnë mbështetjen e familjes, mbështetjen e grave, veçanërisht të grave, duke u krijuar atyre kushte suplementare, po jo thjesht bonusi i bebeve, është i pamjaftueshëm, është aspirinë e vogël, bonusi 400.000, 800.000, 1.000.000, 200.000 për të motivuar njeriu që të sjellë në jetë fëmijë. Duhen politika më afatgjata, më strukturore, më dinjitoze, më të qëndrueshme, më të vazhdueshme, sikurse janë mbështetja, sigurimi i vendit të punës për gratë, krijimi i rrjetit modern të shërbimeve sociale, siç janë qerdhet, kopshtet, ku të sigurohen mbajtja e fëmijëve, garantimi i vendit të punës së grave, të cilat kanë frikë të bëjnë fëmijë sepse janë të kërcënuara për vendin e punës, nga tregu i punës. Po keni parasysh që në kohën e sotshme vendi i punës është jashtëzakonisht i rëndësishëm për njeriu. Bile është bërë më i rëndësishëm se sa fëmijët. Kështu që marrja e këtyre masave komplekse, mendoj për demotivimin e migracionit, natyrisht për përmirësimin e institucion, për mbështetjen e gruazit, institucionet të kujdesit social, dhe ato shëndetësor, dhe edhe arsimor, edhe kulturor, do të ishin masat e domosdoshme në qofë se duham që të ndalim të gurin si zifjan demografik që ka fituar të bjerë të heci drejt një humnere që nuk është e mirë për zhvillimin e vendit tonë. E qartë, duhet ju bëjë një pyetje të fundit, profesor, shkurtimisht nëse mundër, sepse jemi në kufit kohës. Kemi një zhbërje të familjes tradicionale, një nga të dhënat e censit popullsisë ishte se 37% e familjeve të reja janë me dy antar, pra pa fëmijë, vetëm dy antar që jetojnë në një shtëpi, në një banesë. Kemi një zhbërje të familjes shqiptare apo nuk ka qenë kurrë një tradicionalitet i joni ky, ka qenë ndoshta një kulturë marrë nga pushtimi otoman apo? Shiko, unë mendoj që tipologjia e familjes shqiptare është në evolucion, natyrisht në evolucion historik. Ne nuk mund të kërkojmë sot, në kohën moderne, në kohën postmoderne, ekzistencën e familjes së madhe biologjike me shumë kurora dhe me shumë antar. Reduktimi i familjes në familjen bërtham, buri, gruaja dhe fëmijët, është një proces progresiv në një farë mënyre, ka të bëjë me emancipimin e vetë familjes. Pra, familja nuk është vetëm një industri riprodhuese që sjell fëmijë në jetë, por është një institucion social, një institucion polivalent që ka funksione të tjera shumë të rëndësishme. Natyrisht, në shoqërinë shqiptare ju e dini që ka dhe një dy arsye të tjera që janë specifike. Në shoqëria shqiptare nuk e ka pasur kur problemin e rënjes e numrit të martesave. Sot që po flasim, si që shikoni, numri martesave është në rënje dhe për fat e keq, edhe martesat që kurorizohen ka një proces disformimi, një proces të lartë të divorcit të tyre. Të dyja këto, krijimi i idesë vetë mjaftueshmërisë së individit, të djemve dhe vajzave tona, që nuk kërkojnë të hyjnë andrallave të familjes, është një shprehje e cinizmit, egoizmit, e dëshirave për të bërë një jetë sa më të kënaqshme materialisht për veten e tyre, pa menduar për të ardhmen as të familjes dhe as të shoqërisë. Dhe kjo ka krijuar këtë problem që të bjerë numri i martesave. Krahas kësaj është rritur dhe numri i divorceve, mos harroni që kemi arritur në shifra shumë serioze. Unë nuk jam kundër divorcit, e pranoj divorcin si një element edhe të emancipimit, por edhe të shkatërrimit të familjes. Kështu që në të dyja rastet gjërat duhen parë me shumë kujdes. Si përfundim, unë mendoj që këto kërkesat, këto të dhëna të statusit, duhet të analizohen nga grupe specialistësh. Në fund të fundit, qeveria ka nevojë për të pasur pranë vetes ekspert, demograf, sociolog, filozof, ekonomist, për të parë, për të ndërtuar strategji, çfarë duhet bërë. Pra ky censusit mos mbetet në karton, në letër, në një libër që të shpërndahet, por të kthehet në një dokument strategjik për të bërë intervenimet e duhura
për të përmirësuar situatën aktuale. Dhe ndoshta për të përpiluar politika që i përshtaten censusit. Profesor, të falenderoj shumë për gjitha informacionet të dhënat, opinionet që ndatë me ne. Faleminderit juve. Kjo ishte çështja e ditës për ditën e sotme. Faleminderit ju, nderuar teleshikues, për vëmendjen.